Kotme në autostradën Gjirokastër Kagavi. Një furgon pasagjerësh që u thonte drejt Kagavijës u përplas me dy autovetura në afërsi të fshatit Vanistër, duke shkaktuar 3 të vdekur dhe 6 të plagosur. Viktimat janë një 73 vjeçar, mjek i spitalit të Gjirokastrës, pasagjer në një nga autoveturat, një grua e moshuar 70 vjeçare dhe një 26 vjeçar nga Korça, pasagjer në furgonin me targa të Gjirokastrës. Dy të moshuarit gjetën vdekjen e menjëhershme, ndërsa i riu nga Korça ndroi jetë pak orë më vonë në spitalin rajonal të Gjirokastrës. Në gjendje të rëndu transportuan për në spitalin ushtarak edhe 3 të plagosur të tjerë. Aksidenti ndodhi kur furgoni i pasagjerëve që lëviste drejt Kagavijës u përplas me një mjet tip Ford në momentin që ky i fundit po hynte në autostradë nga një rrugë dytësore. Dy automjete devijuan në krahun e kundërt të rrugës nga ku po vinte një automjet tip Renault, i cili u përfshi po ashtu në aksident. Shkaqet janë ende të paqarta, megjithatë dyshimet e para mbijnë mbi drejtuesin e mjetit të furgonit dhe shpejtësinë e madhe me të cilën ai